si uj. Unë në emër të i konsensusi, si president i unitetit, në emër të i këti konsensusi, më largun nga ideja juj për korizim kufisht. Kur të gjoj ide tjera ma të mira, e mendoj. Por tash për tash nuk i kom dëgjuar asnjë ide se si do të mund të përmbyllë procesin negociata e Kosovë-Serbi në një proces me një marrëveshje paqësore që nënkupton njohjen reciproke. Synimi ai garanton njohjen reciproke për shkak të kufirit president. Do të them, po. Synimi është ky, që të ndodë dialogu, Kosova të jetë samaunike mundësisht të arrijet marrëveshja, që unë jam plotësisht dhe mbështes fuqishëm idenë e korrigjimit të kufive duke përfshirë Luginë e Preshevit, Veçë dhe Bujanovcit, që, përparësitë e Kosovës do të ishin njohja reciproke. Kush na garanton se na njohin? Njohja edhe nga 5 vendet e Bashkimit Evropian për Kosovën. Tjetër, heqja e vetës ruse në Këshillin e Sigurimit. Kush na garanton se kemi marr 5 njohje? Antarësimi i Kosovës, Këshillin e Evropës dhe po. Bashkimin Evropian, unë garantoj. Nga kush garantohet, që në shofë se shkoj me kërëzimin e kufirit, kemi pas 5 shtete, jekën e botës rusë. Unë garantohet së bashku me 5 vendet e bashkimit, unë garantohet se nëse ndo marveshja Kosovë-Serbi, nëse ndo njohja reciproke, 5 vendet e bashkimit e Evropian, 4 për tyre, veç e kanë konfirmu se ndo të ndo njohja me njëherë. Pra ndaj, Qësh mi u besu, president, kërë kryministrës po beson? Kryministrës po të të ka deknona. A beson e zbeson, po të thungu qëka bonhat. Ta është kjo është. Po. Mund të ketë kritika, mund të ketë skepticizum, i kuptoj kretë. Po le të ma thonë këta zotëni, me qëtë mi, si me i bindë 5 vendet e bashkimit evropian me në jo? Dikush mund të më thonë, së mërzitëm për ata. Jo du të më mërzitë, se së mund levizëm drejt NATO-s dhe bashkimit evropian. Pa është, kështë i do më zëshë kërëzimi kufive nga këto 5 vendet e bashkimit? Definitivisht, nuk ka një joj reciproke, pa e definu që është një kufive.